Ja çfarë rezervon moti për ditën e sotme. Java e ardhshme e cila përkon edhe me ardhjen e dimrit meteorologjik do të mbartë me vete ndryshime nga dita në ditë. Deri në mes të javës do të mbizotrojnë vranësirat dhe kthjellimet. Mëtej rreshjet e shiut do të bëhen të pranishme të erpasershme me intensitet ulët e mesatar kryesisht në jug të vendit. Rreshjet e dëborës do të rikthehen në male me intensitet ulët e lokalisht mesatar në Alpe. Era do të fryjë me drejtim juglindje, verilindje lehtë e mesatare në bregdet. Valzimi në det e i forcës 2-3 ball, ditën e mërkurë deri në 4 ball.